Eagle Mobile sot ka mbushur 2 vjet në tregun e telefonisë celular në Shqipëri. Drejtori i kësaj kompanie ka deklaruar se këtë vit Eagle Mobile do të ketë mundësi që t'u ofrojë abonentëve të saj teknologjinë e fundit dhe njëkohësisht oferta të reja. 2 vjet nga hyrja në tregun shqiptar të telekomunikacionit, Eagle Mobile ka arritur në 630.000 abonent. Drejtori Eagle Mobile, Alita Shkën, tha se kjo kompani bëri të mundur thyerjen e monopoleve të telefonisë celulare, si dhe mundësoj shërbime tarifore të arsyeshme për klientët e saj. Ai bëri gjithashtu me dije se fjala e fundit e teknologjisë dhe ofertave të reja janë gati për abonentët. Eagle Mobile in 2 years. Ne jemi gati për teknologjin 3G dhe mbështesim fuqishëm prezantimin e shërbimeve moderne që sjell kjo teknologji për të gjithë Shqipërinë dhe shqiptarët. Gjithashtu do të ketë oferta për abonentët që hyjnë në rrjetin Eagle. Tashmë ne mundëm të thyenim barriera dhe monopolet e telefonisë celulare dhe brenda 24 muajve kompania ka bërë një investim prej më shumë se 50 milion eurosh në Shqipëri. Investim ky i cili do të vazhdojë edhe më tej. Kompania ka lançuar edhe shërbime të tjera, por surpriza më e madhe është koncerti festiv i datës 14 mars, ku në sheshin Nën Tereza do të festohet dita e verës.